Ime Osman, të përshëndesim i drejt për drejt, është bojkotuar për mësimi për ditën e sotme, apo jo, dhe u shpalos plani se çfarë do të ndodhë për pas ditë, do të bashkohen protestës për para kryeministrisë, apo jo? Përshëndetje Nisida, atëherë unë ndodhem në Fakultetin e Shkencave Sociale, ku disa klasa dhe disa fakultete kanë bojkotuar mësimin në orën 11 me qëllimin për diskutuar dhe për tu angazhuar në protestën e thirrur ditën e sotme në orën 17 përpara kryeministrisë. Nga ajo se çfarë than disa nga studentët këtu që ne i dëgjuam për disa minuta me radhë, ata u shprehen se në orën 16:30 do të mblidhen së bashku tek sheshi Skënderbej, pra si Fakultet i Shkencave Sociale, por presin dhe fakultete të tjera ku do të diskutojnë, ku do të mblidhen dhe më pas do të marshojnë drejt kryeministrisë për t'u bashkangjitur protestës së lajmëruar ditën e sotme, pra në orën 17. Studentët, nga ajo se çfarë dëgjova, kanë pak kënaqësi në lidhje me atë se çfarë ndodhi në 2018 me premtimet që ata morën se do të realizoheshin. Si pas tyre, shumica e angazhimeve të dhëna nga kryeministri Rama nuk janë plotësuar, nuk është se janë marrë pra, dhe janë zbatuar të gjitha pigat e paktit me studentët që atëhere lajmëroi kryeministri Rama, por nga ana tjetër ata shprehen se kushtet aktuale në cilën ata po përballen me rritjen e shërbimeve apo edhe të çmimeve të shportës, produkteve të shportës e kanë bërë edhe më të vështirë përditshmërinë e tyre, duke qenë se do duhet që të punojnë për orë gjata, më pas të duhet të angazhohen edhe në universitet, pra në degët e tyre përkatëse, çka sipas tyre ka bërë edhe më të vështirë, duke qenë se Tirana sipas tyre duke pasur parasysh kostot e jetesës është shumë e lartë dhe duke qenë këta student vin nga rrethet, bëhet edhe më vështirë jetesa atyre këtu. Për këtë arsye ata shprehen se ditën e sotme në orën 17 do t'i bashkangjiten protestës dhe nga dita e sotme edhe në vazhdim u shprehen se do të angazhohen edhe më shumë duke komunikuar me universitetet të tjera dhe që së bashku të mund t'i bashkangjiten çdo ditë protestës deri në plotësimin e kërkesave. Osman, faleminderit për informacionin.